Një gjethe e kësaj bime në lavatriçe bën mrekullinë për rrobat. Mjafton të vendosni disa gjethe dafine në lavatriçe për të vënë re një efekt të mahnitshëm për rrobat tuaja. Kemi publikuar shumë herë truke që lehtësojnë jetën e përditshme. Shumica nuk janë të panjohura duke pasur parasysh se shumë prej tyre përdoreshin nga nënat dhe gjyshet tona. Një e tillë edhe shtimi i gjetheve të dafinës gjatë larjes së rrobave. Me siguri nuk e keni dëgjuar ndonjëherë të vendosni gjethe dafine në lavatriçe, por ky truk shërben për të ruajtur ngjyrën e rrobave. Gjethet e dafinës mund të vendosen direkt në lavatriçen tuaj. Gjethja e dafinës nuk është e vetmja erëzë që funksionon më mirë për këtë gjë. Piperi gjithashtu bën një punë të mirë për rrobat në lavatriçe. Është një mënyrë e vjetër natyrale dhe është e domosdoshme për rutinën e çdo amvise me përvojë që përdoret si për pluhurat e bardha ashtu edhe për ato me ngjyra. Ndaj, gjethet e dafinës në këtë rast mund të japin rezultate fantastike për ngjyrën e rrobave.